Surja Hud, Mekkase, 123 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Elif Lam Ra. Ky është një libër vargjet e të cilit janë radhitur mrekullueshëm dhe janë parashtruar me hollësi nga ana e një të urti të gjithëdijshëm. Adhuroni vetëm Allahun, sepse unë, Muhamedi, jam për ju një paralajmërues dhe sjellës i lajmit të mirë prej tij, që ju porosis të kërkoni falje nga Zoti juaj e të ktheheni tek ai me pendesë. Ai do t'ju japë të shijoni kënaqësi të bukura deri në afatin e caktuar dhe do t'i japë çdo të miri shpërblimin e merituar. E nëse ktheni shpinën, unë i frikësohem dënimit tuaj në ditën e madhe. Tek Allahu do të ktheheni. Ai është i plotfuqishëm për çdo gjë. Ah, në të vërtetë, ata mbulojnë kraharorin e tyre që të fshihen nga ai. Por edhe sikur të mbulohen me petkat e tyre, ai e di se çfarë fshehin ata dhe çfarë shfaqin. Ai me të vërtetë është i gjithëdijshëm se ç'ka në zemra të çdokujt. S'ka asnjë gjallesë në tokë që të mos i ketë mjetet e jetesës prej tij. Ai di vendbanimin e saj dhe vendin e vdekjes. Të gjitha këto janë të shënuara në librin e qartë. Është ai që ka krijuar qiejt dhe tokën për 6 ditë, teksa froni i tij ndodhej mbi ujë, për t'ju vënë në provë kush është më i mirë në vepra. Nëse ti u thua, Ju do të ringjalleni pas vdekjes, mohuesit me siguri do të thonë, kjo nuk është asgjë tjetër përveçse magji e kulluar. Nëse ne ua shtyjmë dënimin për një kohë të shkurtër, ata me siguri do të thoshin, kush po e vonon? Por ditën që do t'u vijë dënimi, asgjë nuk do t'ua largojë atë dhe do t'i përfshijë ajo që ata e përqeshnin. Kur ne i japim njeriut të shijojë mëshirën tonë e pastaj ia heqim atë, ai atëherë bëhet shpresëhumbur dhe mohues. E kur pas fatkeqësisë që e ka goditur atë, ne i japim atij dhunti, ai me siguri do të thotë, gjynahet e mia janë larguar nga unë, atëherë bëhet i gëzuar dhe mendjemadh. Nuk janë të tillë vetëm ata që durojnë dhe bëjnë vepra të mira. Për ata do të ketë falje dhe shpërblim të madh. Mund të ndodhë që ti Muhamed të lësh mënjanë diçka nga ato që të janë shpallur ty dhe të të ngushtohet kraharori, sepse ata thonë, Përse nuk i është dërguar ndonjë thesar? Ose përse nuk vjen një engjëll me të? Ti je vetëm paralajmërues, e Allahu kujdeset për çdo gjë. Nëse ata thonë, ai e ka trilluar atë, thuaju o Muhamed, sillni 10 sure të ngjashme në bukuri dhe elokuencë të trilluara dhe thirrni në ndihmë kë të mundni, përveç Allahut, nëse thoni të vërtetën. E, nëse nuk ju përgjigjen, atëherë ta dini se ai, Kurani, ka zbritur me dijen e Allahut dhe se s'ka zot tjetër të denjë për adhurim, përveç tij. Andaj, a jeni ju, o mohues, muslimanë? Atyre që duan jetën e kësaj bote dhe bukuritë e saj, ne do t'ua shpërblejmë krejtësisht punët e tyre dhe në të nuk do t'u lihet gjë mangët. Këta janë ata për të cilët në botën tjetër nuk do të ketë kurrgjë përveç zjarrit. Do t'u shembet çdo gjë që kanë bërë në këtë jetë dhe do t'u zhvlerësohet ajo që kanë punuar. A janë të barabartë me jobesimtarët, ata që mbështeten në provë të qartë nga Zoti i tyre? që ndiqet nga një dëshmitar prej tij Kurani, para të cilit ishte libri i Musait dëshmitar, udhërrëfyes dhe mëshirë. Këta besojnë Kuranin dhe për cilindo nga grupet, sektet që e mohojnë atë, zjarri do të jetë vend i premtuar. Andaj ti kurrsesi mos dysho në atë, se ai pa dyshim është e vërteta prej Zotit tënd, ndonëse shumica e njerëzve nuk besojnë. Kush janë më të padrejtë se ata që trillojnë gënjeshtra për Allahun? Ata do të sillen para Zotit të tyre e dëshmitarët do të thonë: Këta janë ata që kanë gënjyer kundër Zotit të tyre. Mallkimi i Allahut qoftë mbi të padrejtët, të cilët pengojnë të tjerët nga rruga e Allahut dhe përpiqen ta shtrembërojnë atë, ndërsa vetë nuk besojnë në botën tjetër. Nuk janë ata që kanë pushtetin në tokë dhe nuk do të kenë ndonjë mbrojtës tjetër në vend të Allahut. Atyre do t'u shumëfishohet dënimi, sepse as nuk dëgjonin, as shihnin. Këta janë ata që dëmtuan vetveten dhe u humbën idhujt e rremë që i trillonin. Vërtet, këta do të jenë më të humburit në botën tjetër. Pa dyshim, ata që besojnë, bëjnë vepra të mira dhe përulen para Zotit të tyre, do të jenë banorë të xhenetit, në të cilin do të qëndrojnë përherë. Dallimi midis këtyre dy grupeve shëmbëllen me dallimin midis një të verbri të shurdhër dhe një njeriu që sheh e dëgjon. A janë të njëjtë këta kur të krahasohen? A nuk po merrni këshillë? Shumë kohë më parë, ne dërguam Nuhun te populli i tij. Ai u tha, unë jam për ju paralajmërues i hapët, që të adhuroni vetëm Allahun. Përndryshe, unë kam frikë për ju dënimin e një dite të dhembshme. Por paria e popullit të tij, e cila nuk besoi, tha: Ne shohim se ti je thjesht njeri si ne, dhe shohim që ty të shkojnë pas vetëm më të pavlerët nga ne, pa menduar fare. Ne nuk shohim se ti ke diçka më të mirë se ne. Madje, ju quajmë gënjeshtarë. Ai, Nuhu, tha, O populli im, mendoni pak, nëse unë mbështetem në një provë të qartë që më ka ardhur nga Zoti im, dhe nëse nga ana e tij më ka ardhur një mëshirë, e cila është fshehur nga sytë tuaj, a mund t'ju bëjmë ta pranoni me detyrim provën kur ju e urreni? O populli im, unë për këtë nuk kërkoj nga ju kurrfarë pasurie. Mua, më shpërblen vetëm Allahu. Unë nuk mund t'i dëboj ata që besojnë. Ata do të takohen me Zotin e tyre. Mirëpo unë shoh se fatkeqësisht ju jeni popull që nuk di. O populli im, kush do të më mbrojë nga Allahu nëse unë i dëboj besimtarët? A nuk doni të merrni këshillë? Unë nuk ju them se kam thesarin e Allahut apo që e di të padukshmen. As nuk them se unë jam engjëll, e as do t'u them atyre të cilët sytë tuaj i nënçmojnë se Allahu nuk do t'u japë kurrfarë të mire. Allahu e di më mirë se ç'ka në shpirtrat e tyre. Atëherë, sigurisht që do të isha prej të padrejtëve. Ata thanë, o Nuh, ti na kundërshtove ne, madje e zgjate kundërshtimin, le të na godasë ajo me çfarë na kërcënon, nëse thua të vërtetën. Tha Nuhu, vetëm Allahu do t'jua sjellë atë, nëse dëshiron, e ju atij nuk mund t'i ikni. Këshilla ime nuk do t'ju bëjë dobi edhe sikur të doja t'ju këshilloja, nëse vullneti i Allahut është që t'ju shkatërrojë. Ai është Zoti juaj dhe ju tek ai do të ktheheni. Nëse ata thonë, ai e ka trilluar atë, thuaj, e nëse unë e kam trilluar, gjynahu im bie mbi mua, E unë jam larg nga gjynahet që bëni ju. Dhe Nuhut iu shpall, nga populli yt, askush nuk do të besojë, përveç atyre që tashmë kanë besuar, andaj, mos u pikëllo për atë që bëjnë ata. Ndërto anijen nën sytë mbikëqyrjen dhe udhëzimin tonë dhe mos m'u drejto më për ata që janë keqbërës. Ata, me siguri, do të fundosen. Ai nisi të ndërtonte anijen. Sa herë që kalonte pranë tij paria e popullit të tij, e përqeshte. Ai u tha, nëse ju talleni me ne, edhe ne do të tallemi me ju, ashtu si po talleni ju, dhe së shpejti me siguri do ta merrni vesh kë do ta gjejë dënimi poshtërues dhe mbi kë do të bjerë dënimi i përhershëm. Kur arriti urdhëri ynë, e uji nisi të gufojë nga sipërfaqja e tokës, ne i thamë, ngarko në anije nga çdo lloj gjallese nga një çift, familjen tënde, përveç atyre kundër të cilëve ka qenë fjala e dënimit dhe besimtarët, por shumë të paktë ishin ata që i kishin besuar atij. Ai tha, hipni në anije, me emrin e Allahut, ajo lundron dhe ndalet. Me të vërtetë, Zoti im është falës dhe mëshirëplotë. Dhe ajo lundronte me ata nëpër valët e mëdha e të larta sa malet, ndërsa Nuhu thërriste birin e vet i cili ishte ndarë veç. O biri im, hip me ne e mos u bëj me mohuesit. I biri tha, Unë do të strehohem në një mal, i cili do të më ruajë nga uji. Nuhu iu përgjigj, Sot askush nuk do të kursehet nga dënimi i Allahut, përveç atij që e mëshiron ai. Një valë në mes tyre i ndau dhe ai u fundos. Më pas, një zë thirri, o tokë, gëlltit ujin tënd dhe ti o qiell, ndaloje shiun, dhe uji u tërhoq e u plotësua urdhëri i Allahut, ndërsa anija u ndal në malin Al Xhudi dhe u tha, larguar qofshin keqbërësit nga mëshira e Allahut. Pastaj, Nuhu iu lut Zotit dhe i tha, O Zoti im, biri im është nga familja ime, premtimi yt është i vërtetë dhe ti je gjykatësi më i drejtë. Allahu tha, O Nuh, ai nuk është nga familja jote, ai ka bërë punë të keqe. Mos më pyet për atë që ti nuk e di. Unë të këshilloj që të mos bëhesh nga të paditurit. Nuhu tha, O Zoti im, mbështetem tek ti për të të mos kërkuar gjëra për të cilat nuk kam dijeni. Nëse ti nuk më fal dhe nuk më mëshiron, do të jem nga të humburit. Atëherë iu tha, O Nuh, zbrit me përshëndetje prej nesh dhe me bekime për ty dhe pasardhësit e atyre që gjenden me ty. Disa popujve pas teje, ne do t'u japim kënaqësi, e pastaj do t'i godasë nga ne dënimi i dhembshëm. Këto janë disa nga lajmet e fshehta që ne t'i shpallim ty. Këto nuk i ke ditur as ti, as populli yt para kësaj shpalljes së Kuranit, andaj duro, se vërtet, në fund fitorja është e besimtarëve. Fisit Ad, ne i dërguam vëllanë e tyre, Hudin. Ai tha, O populli im, adhuroni Allahun, ju nuk keni zot tjetër përveç tij, ju jeni vetëm trillues. O populli im, unë nuk kërkoj nga ju shpërblim për këtë. Mua më shpërblen vetëm ai që më ka krijuar. A nuk kuptoni? O populli im, kërkoni falje nga Zoti juaj dhe kthehuni tek ai të penduar, se ai do t'ju sjellë shi të begatshëm dhe do t'ju shtojë fuqi mbi fuqinë tuaj. Mos u shmangni prej atij duke qenë keqbërës. Ata thanë, O Hud, ti nuk na ke sjellë kurrfarë prove të dukshme për fjalët e tua. Ne nuk do t'i braktisim zotat tanë dhe nuk të besojmë ty. Ne themi vetëm se ty të ka goditur ndonjë e keqe nga zotat tanë. Ai tha, Unë kam dëshmitar Allahun, por dëshmoni edhe ju se unë jam larg nga idhujt që ju i adhuroni në vend të tij. Të gjithë ju bëni komplot kundër meje dhe mos më jepni afat aspak. Unë mbështetem tek Allahu, Zoti im dhe Zoti juaj. S'ka asnjë gjallesë që të mos jetë nën pushtetin e tij. Me të vërtetë, Zoti im është në rrugë të drejtë. E nëse ju shmangeni, unë tashmë jua kam përcjellë atë mesazhin për të cilin jam dërguar te ju. Zoti im, në vendin tuaj do të sjellë një popull tjetër, kurse ju nuk mund t'i bëni kurrfarë dëmi atij. Vërtet, Zoti im është mbikëqyrës mbi çdo gjë. Kur erdhi urdhëri ynë, me mëshirën tonë, ne e shpëtuam Hudin bashkë me besimtarët e tij. I shpëtuam ata nga dënimi i rëndë. Ja, ky ishte fisi Ad. Ai i mohonte shenjat e Zotit të tij, nuk i dëgjonte të dërguarit e tij dhe shkonte pas urdhërit të çdo keqbërësi kokëfortë. Ata i ndoqi mallkimi në këtë jetë dhe në ditën e Kiametit. Me të vërtetë, fisi Ad e mohoi Zotin e tij. Qoftë larguar nga mëshira e Allahut, fisi Ad, populli i Hudit, fisit Themud, ne i dërguam vëllanë e tij Salihun. O populli im, u tha ai, adhuroni vetëm Allahun, ju s'keni zot tjetër përveç atij. Ai ju krijoi nga toka dhe ju vuri të jetoni në të. Andaj, kërkoni falje nga ai dhe kthehuni me pendim tek ai. Pa dyshim, Zoti im është afër dhe u përgjigjet lutjeve. Ata thanë, o Salih, ti ke qenë i nderuar mes nesh dhe shpresa jonë para kësaj fjale, a mos vallë po na ndalon të adhurojmë ato që i kanë adhuruar prindërit tanë? Vërtet ne jemi në mëdyshje për thirrjen tënde. Ai tha, o populli im, mendoni pak, nëse Zoti im më ka dhënë provë të qartë nga vetja dhe mëshirë, kush do të më mbrojë nga dënimi i Allahut nëse nuk e dëgjoj? Ju me këtë, mua do të më shtonit vetëm humbjen. O populli im, kjo është deveja e Allahut, shenjë e qartë për ju. Prandaj, lëreni të kullosë në tokën e Allahut dhe mos i bëni ndonjë të keqe, se ju godet ndëshkimi menjëherë. Por, ata e therën dhe ai tha, jetoni në shtëpitë tuaja dhe tri ditë, ky është premtimi i vërtetë. E kur erdhi urdhri ynë, ne me mëshirën tonë e shpëtuam Salihun bashkë me besimtarët e tij nga poshtërimi i asaj dite. Me të vërtetë, Zoti yt është i forti dhe i plotfuqishmi. Kurse ata që bënë të këqija, i kaploi një zë i tmerrshëm dhe në shtëpitë e tyre u gdhinë të vdekur e të palëvizshëm, sikur nuk kishin jetuar kurrë në to. Me të vërtetë, fisi Themud mohoi Zotin e tij, qoftë larguar nga mëshira e Zotit fisi Themud. Të dërguarit tanë i sollën Ibrahimit lajmin e mirë dhe i thanë, Paqe mbi ty. Ai u përgjigj, Paqja qoftë mbi ju. Dhe me të shpejtë u solli atyre një viç të pjekur. Kur pa se ata nuk po i zgjasnin duart tek mishi, nuk i pëlqeu dhe ndjeu frikë prej atyre. Engjëjt thanë, mos u frikëso, ne jemi dërguar te populli i Lutit. Gruaja e tij, që rrinte aty, qeshi kur ne i dhamë lajmin e mirë për Isakun e pas Isakut për Jakubin. Ajo tha, ah e mjera unë, a mos vallë kështu plak do të lind unë, ndërkohë që edhe burri im është plak. Me të vërtetë kjo është diçka e jashtëzakonshme. Ata, engjëjt, thanë, A mos vallë po çuditesh me urdhërin e Allahut? Mëshira e Allahut dhe bekimi i tij qoftë mbi ju. familjen e të dërguarit. Me të vërtetë, ai është i falënderuar dhe i lavdëruar. Pasi i kaloi frika Ibrahimit dhe i erdhi lajmi i gëzuar, ai polemizoi me të dërguarit tanë për popullin e Lutit. Vërtet, Ibrahimi ishte i butë, i dhembshur, e vazhdimisht i kthyer tek Allahu. O Ibrahim, shmangu prej kësaj. Me të vërtetë, erdhi urdhëri nga Zoti yt dhe ata do t'i gjejë dënimi i pashmangshëm. Kur i erdhën të dërguarit tanë Lutit, ai u hidhërua, ndjeu një shtrëngim në shpirtin e tij dhe tha, kjo është ditë e rëndë. Populli i tij, që më parë pat punuar vepra të këqija, u vërsul drejt atij. Luti tha, O populli im, këto janë bijat e mia. Ato për ju janë më të pastra, e frikësojuni Allahut dhe mos më turpëroni para mysafirëve të mi. A nuk ka midis jush një njeri me mend? Ata thanë, ti e di se ne nuk kemi të drejtë për bijat e tua. Në të vërtetë, ti e di se ç'duam ne. Ai tha, sikur unë të kisha fuqi që t'ju dëboj, ose të mbështetesha në ndonjë krah të fuqishëm. Thanë mysafirët, o Lut, ne jemi të dërguarit e Zotit tënd, ata nuk mund të të bëjnë ty asgjë. E pra, nisu ti me familjen tënde në orët e vona të natës dhe askush prej jush të mos këqyrë prapa, përveç gruas sate. Atë do ta godasë ajo që do t'i gjejë edhe ata. Afati i tyre është agimi i ditës. Vallë, a nuk është afër agimi i ditës? Kur erdhi urdhëri ynë, ne e përmbysëm çdo gjë. Ato që ishin lart, i kthyem poshtë dhe mbi ata lëshuam gurë nga balta e pjekur duke rënë vazhdimisht si shiu. Ato ishin gurë të shënuar për dënim te Zoti yt. Dënimi nuk është larg nga keqbërësit. Popullit të Medienit ne i dërguam vëllanë e tyre Shuajbin. Ai tha: O populli im, adhuroni Allahun. Ju s'keni tjetër Zot përveç Tij. Mos bëni hile as gjatë matjes, as në kandar. Unë po shoh se ju gjendeni në begati dhe kam frikë se do t'ju godasë dënimi i një dite që ju përfshin të gjithëve. O populli im, matni drejt në litër dhe kandar. Mos ua hani njerëzve hakun e tyre dhe mos bëni ngatërresa në tokë. Ajo që ju është lënë nga Allahu është më e mirë për ju, nëse jeni besimtarë, e unë nuk jam ruajtësi juaj. Ata thanë, O Shuajb, a mos vallë namazi yt urdhëron që ne t'i lëmë ato që i kanë adhuruar të parët tanë, ose që të mos bëjmë me pasurinë tonë çfarë të duam? Qenke njëmend i butë dhe i drejtë ti. Ai tha, O populli im, mendoni pak, nëse unë kam provë të qartë nga Zoti im, i cili më ka furnizuar me begati të mira nga ana e vet, a të mos ju udhëzoj në rrugën e drejtë? Unë nuk dëshiroj të bëj atë që jua ndaloj juve. Unë dëshiroj vetëm të përmirësoj atë që mundem, ndërsa suksesi im varet vetëm nga Allahu. Tek ai mbështetem dhe atij i drejtohem. O populli im, Kundërshtimi ndaj meje, le të mos ju çojë kurrsesi që t'ju ndodhë ajo që i ndodhi popullit të Nuhut, ose popullit të Hudit, apo popullit të Salihut. Mos harroni se edhe populli i Lutit nuk është larg prej jush. Kërkoni falje nga Zoti juaj, e kthehuni me pendim tek Ai. Me të vërtetë, Zoti im është mëshirëplotë dhe gjithë dashuri. Ata thanë, o Shuajb, ne nuk kuptojmë shumë nga ato që na thua ti dhe të konsiderojmë të dobët midis nesh. Sikur të mos ishe farefisi yt, Do të të kishim mbytur me gurë. Ti nuk je i respektuar te ne. Ai tha, o populli im, a mos vallë farefisi im për ju është më i respektuar se Allahu, të cilin po e anashkaloni? Me të vërtetë, Zoti im ka nën kontroll gjithçka që bëni ju. O populli im, bëni sa të mundni, por edhe unë do të bëj. Ju shpejt do ta mësoni se kë do ta gjejë dënimi që do ta poshtërojë dhe kush është gënjeshtar. Pritni fundin, se edhe unë do të pres me ju. Kur erdhi urdhri ynë, ne e shpëtuam me mëshirën tonë Shuajbin dhe ata që i besuan atij. Kurse mohuesit i kaploi një zë i tmerrshëm dhe në shtëpitë e tyre u gdhinë të vdekur e të palëvizshëm. Thuaj se nuk kishin jetuar kurrë aty. Qoftë larguar nga mëshira e Zotit, populli i Medienit, ashtu siç qe larguar edhe fisi Themud. Ne e dërguam Musain me mrekullitë tona dhe me autoritetin e qartë te faraoni dhe paria e tij. Por paria shkoi pas urdhërit të faraonit, ndonëse urdhëri i faraonit nuk ishte i drejtë. Ai do ta udhëheqë popullin e tij në ditën e kiametit e do ta çojë në zjarr. Eh, sa vend i shëmtuar është ai ku do të sillen ata. Ata i përcjell mallkimi në këtë jetë dhe në jetën tjetër. E sa dhuratë e shëmtuar është ajo që do t'u jepet. Këto janë disa prej historive të qyteteve që po t'i tregojmë ty, o Muhamed. Disa prej atyre ende qëndrojnë, kurse disa janë rrënuar. Ne nuk u bëmë atyre padrejtësi, por ata i bënë padrejtësi vetvetes. Hyjnitë që ata i adhuronin në vend të Allahut nuk i ndihmuan aspak kur erdhi urdhëri i Zotit tënd dhe nuk iu shtuan atyre kurrgjë tjetër përveç humbjes. I tillë është dënimi i Zotit tënd, kur ndëshkon vendbanimet që bënin gjynahe. Me të vërtetë, dënimi i tij është i dhembshëm dhe i ashpër. Pa dyshim, në këto ngjarje ka këshillë për atë që i druhet dënimit të ditës së gjykimit. Ajo është dita në të cilën do të tubohen të gjithë njerëzit. Ajo është ditë e dëshmuar. Ne e shtyjmë atë vetëm që të plotësohet afati i caktuar. Kur të vijë ajo ditë, njeriu mund të flasë vetëm me lejen e tij. Disa prej tyre do të jenë të mjerë e disa fatlumë. Ata që do të jenë të mjerë, do të hyjnë në zjarr, ku do t'i presin veç ofshamat e vajtimet. Aty do të mbeten përherë, derisa të jenë qiejt dhe toka, veç si të dojë Zoti yt, me të vërtetë, Zoti yt kryen atë që do. Kurse fatlumët do të hyjnë në xhenet, ku do të qëndrojnë përherë, derisa të jenë qiejt dhe toka, veç si të dojë Zoti yt. Kjo është dhuratë e pandërprerë. Prandaj, mos u bëj dyshues për atë që këta adhurojnë. Ata adhurojnë vetëm atë që kanë adhuruar dikur të parët e tyre, dhe ne do t'ua japim atë që kanë merituar, duke mos ua pakësuar aspak. Vërtet, ne i dhamë Musait librin, por rreth tij pati kundërshti, sikur të mos ishte parathënë fjala e Zotit tënd për shtyrjen e gjykimit, me siguri që çështja do të gjykohej midis tyre menjëherë. Në fakt, edhe tani, ata janë në një mëdyshje tepër të madhe në lidhje me të. Në të vërtetë, çdonjërit prej tyre Zoti yt do t'ia plotësojë shpagimin për veprat e veta, se ai me siguri e di mirë atë që punojnë ata. Prandaj, qëndro i patundur në udhën e drejtë, ashtu siç je i urdhëruar. Ashtu le të veprojnë edhe besimtarët që janë me ty, e mos i kaloni kufijtë, se ai me të vërtetë i sheh mirë ato që punoni ju. Dhe mos anoni nga ata që bëjnë të këqija, përndryshe do t'ju përcëllojë zjarri. Ju nuk do të keni mbrojtës tjetër përveç Allahut dhe nuk do të ndihmoheni. Fale namazin në mëngjes e mbrëmje dhe në një kohë të natës, sepse veprat e mira i shlyejnë veprat e këqija. Kjo këshillë vlen për ata që i pranojnë këshillat dhe duro, se Allahu me të vërtetë nuk e humb shpërblimin për punëmirët. A ka pasur njerëz të mençur te popujt para jush, të cilët të pengonin ngatërresat në tokë, përveç disave prej tyre që i shpëtuam ne? Ata që bënin të këqija, i jepeshin pas kënaqësive dhe ishin gjynahqarë. Zoti yt, kurrë nuk do t'i shkatërronte qytetet padrejtësisht, nëse banorët e tyre do të ishin të ndershëm. Sikur të kishte dashur Zoti yt, të gjithë njerëzit do t'i bashkonte në një bashkësi të vetme. Por ata vazhdojnë të jenë të përçarë, përveç atyre që i ka mëshiruar Zoti yt. Për këtë qëllim ai i krijoi ata. Do të plotësohet fjala e Zotit tënd, me të vërtetë që do ta mbushë xhehenemin me xhinde dhe njerëz bashkërisht. Ne po t'i tregojmë ty disa nga historitë e të dërguarve për të ta forcuar zemrën. Në këtë sure të ka ardhur ty e vërteta. Ajo është këshillë dhe kujtesë për besimtarët. Dhe thuaju atyre që nuk besojnë, ju bëni çfarë të mundni, edhe ne do të bëjmë çfarë të mundim. Dhe pritni, nëse do të prisni, se dhe ne do të presim. Allahu i di të fshehtat e qiejve dhe të tokës dhe çdo gjë kthehet tek ai. Lutju atij dhe mbështetu tek ai. Zoti yt nuk është i pavëmendshëm asaj që bëni ju.